Berisha i padëshirueshëm në SBA. Soreka, vendimi që qeverisë amerikane e respektojnë plotësisht. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri Luigi Soreka tha sot se Shqipëria ka bërë shumë progres në luftën kundër korrupsionit dhe pastrimit të parave, por duhet të bëjmë më shumë. Shqipëria ka bërë hapa shumë të rëndësishme para se i përket luftës kundër krimit të organizuar dhe pastrimit të parave. Kjo nuk mjafton, por mjafton që të çelin negociatat, por ka ende shumë punë për të bërë. Soreka tha se Shqipëria është më pranë se kur për fillimin e negociatave, është kënaqësi të takohemi me të ardhmen e Shqipërisë, dhe kjo ardhme e Shqipërisë janë të rinjtë e saj. Gjatë këtij rrugëtimi kemi biseduar me krerët e bashkive për punën që duhet të bëjnë dhe për të ardhmen për procesin e integrimit drejt PE-s. Nuk kemi qenë kur më parë pranë fillimit të negociatave. Ne po tregojmë projektet, programet që janë financuar nga Bashkimi Evropian. Është një moment i rëndësishëm që du të tregojmë shqiptarve që Europa është këtu. Ky turne me anë të cilit dëshirojmë të bisedojmë me qytetarët e Shqipërisë për ta çuar para Shqipërinë drejt Bashkimit Evropian. Tha Soreka. Ambasadori i Bashkimit Evropian u pyet gjithashtu dhe për vendimin e Departamentit Amerikan të Shtetit për të shpallur i padëshirueshëm ish presidentin dhe ish kryeministrin Sali Berisha. Soreka nuk pranoi që të komentoi këtë vendim, duke nënvizuar se është një vendim i qeverisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Jo, nuk kam asnjë koment. Ky është një vendim i qeverisë së Shteteve të Bashkuara. E respektojmë plotësisht, nuk kam një koment për të bërë për këtë. Ka thënë Soreka.